Në momentin komunikim të drejtë për drejtë edhe një tjetër kolegu Anesti Bajram Ema i cili ndodhet pranë selisë Partisë Demokratike për ta përcjellë edhe zhvillimet më të fundit. Anesti ka qenë ngjarja e ditës një ditë më parë, arrestimi i dhëndrit kreu të rithemelimit, por edhe vetë masa e dhënë për të. Ndërkohë që ka pasur ka nisur edhe lëvizjet në Selin Blu. Çfarë mund të themi për ditën e sotme? Si është atmosfera aty? A ka lëvizur diçka? A ka persona të cilët janë në selinë e Partisë Demokratike në momentet që flasim? Cili është plani? Janë të pakta lëvizjet në Partinë Demokratike deri në këto momente, pasi kjo e ndikuar edhe nga bllokimi i rrugëve për shkak të maratonës së Tiranës. Disa prej deputetëve kanë mbërritur në selinë e Partisë Demokratike, ku mund të theksojmë se ka ardhur zoti Flamur Noka, i cili është edhe sekretari i përgjithshëm i rethemelimit, por edhe deputeti Edmond Spaho, por ka edhe funksionar të tjerë, siç është zonja Kalaja, e cila është në komisionin e apelimit të rithemelimit. Por ende nuk ka një njoftim nëse do të jetë dhe zoti Berisha i pranishëm sot në ambientet e Selis Blu për të përcjellë edhe mesazhe të tjera përveç atyre që përcolli mbrëmjen e dëshme ku mohojnë të gjitha akuzat të ngritura nga SPAK kundër tij dhe ish dhëndrit të tij dhe dhëndrit të tij zotit Jamar Bemaltezi. Nesti, çfarë kanë thënë aleatët e kreut rithemelimit në lidhje me masën e vendosur një ditë më parë? Si janë shprehur ata? Një reagim ka pasur zoti Ilir Meta, kreu i Partisë së Lirisë, i cili e ka quajtur një program me regji nga Edi Rama të gjithë hetimin që po bëhet kundër zotit Berisha dhe në një postim në media sociale Meta ka thënë se çdo gjë që bëhet kundër zotit Berisha është në shkelje të kushtetutës dhe të ligjeve të vendit dhe bëhet për të hequr vëmendjen nga aferat korruptive që sipas tij po kryen qeveria, siç përmend edhe aferën e inceneratorëve. Ndërkohë, nga ajo që mundëm të kuptojmë edhe nga konferenca e kreut rithemelimit mbrëmjen e kaluar, a pati detaje nga plani që mund të ketë tani ditët në vazhdim si do t'i përgjigjet këtyre akuzave? Zoti Berisha la të nën kuptohej se do të vijojë betejën e tij ligjore duke faktuar, siç tha, të gjitha akuzat që janë ngrit nga SPAK-u, ai do t'i faktojë që janë akuzat të rreme dhe nuk kanë lidhje me të dhe me dhëndrin e tij zotin Jamar Bemaltezi. Pritet që zoti Berisha në ditën e vijim të ketë deklarata dhe konferenca për mediat, por edhe mbrojtje ligjore, pasi pritet që sipas burimeve ai do të jetë edhe do të njihet me masën e sigurisë zyrtarisht, ku do të mbrohet edhe me avokatët e tij duke siç tha, duke hedhur poshtë të gjitha ato që SPAK ka ngritur kundër tij. Të paktën sa flasim Anesti, për sot nuk ka ende asgjë të paralajmëruar nga kampi blu apo jo? Ende është një heshtje nga kampi blu, por mund të ketë dhe pritet që të ketë dalje nga selia blu, pasi është një ngjarje jashtëzakonshme dhe siç u tha edhe në mbrëmjen e dëshme do të ketë reagime të shumta. Okej, Nesti, falenderoj shumë për informacionet, ne ndjekim dhe konkretizim.